Një fosh një 15 muajshe e seksit femër me iniciale në anga fshati Flaki Durrësit ka ndëruar jetë ndërsa 4 ditë më parë ishte me probleme shëndetësore. Familjarët e kanë dërguar foshnjën në spital dhe mjeko-pediatër i ka dhënë një terapi, por nuk është shtruar. Foshnja është lëshuar për mjekim në kushte shtëpie, pasi sipas mjekut, gjendja shëndetësore e fëmijës nuk ka qenë për hospitalizim. Gjatë orëve të para të mëngjesit të sotëm, rreth orës 2, gjendja shëndetësore e foshnjës është përkeqësuar, ndërsa familjarët e kanë nisur për në urgjencë, por foshnja ka mbërritur pa shenja jete. Policia Durrësit ka nisur hetime në lidhje me shkaqet e vdekjes së foshnjës, ndërsa prokuroria ka sekuestruar protokollin e mjekimit të foshnjës. Ndërsa babai i foshnjës pretendon për një mjekim jo adekuat, që i është dhënë fëmijës, pasi sipas tij dhe pas dhënies së terapisë me ilaçe, fëmia nuk ka pasur asnjë përmirësim. Ajo ishte pa çef, e mori vllai urgjencën, erdhi urgjenca, në punë ato urgjencë deri atë pediatria e fëmijës, e vizitoi. Sa grye, sa s'ka ku gjë. Me ato ilaçe që lëshoi doktoresha. Ti shështru të gjumon në darket, ti shështru sot dishte gjallë. Në pediatrinë e spitalit të Durrësi thonë se në momentin e parë kur foshnja është vizituar, gjendja shëndetësore e saj nuk ka qenë për hospitalizim. Sipas tyre, i është dhënë terapia nevojshme dhe është dërguar për në shtëpi. Sipas shënimit në kartel, është bërë aty me një gjendje bronkioliti që të thotë një inflamacion i lehtë i rrugëve respiratore. I është bërë një aerozol pastrimi hunde për ta liruar fëmijën. Kjo ka qenë dhe arsyeja që mjekja pasi e ka vizituar nuk ka konstatuar asnjë shqetësim tjetër, ka folë me familjarët që fëmija të kthehet në familje dhe të maj kontakt ditën e dytë dhe në vazhdim me mjekun e familjes. Mandej nuk dim gjë tjetër veç kësaj. Unë me sa kam një informacion, këtu ja kam bërë autopsinë dhe materialin e kanë çuar për analizë histologjike qoftë. Si pas shefit të pediatrisë janë marrë mostrat analizave për autopsi dhe brënda pak ditës do të kemi dhe shkakun e vërtet të shkaktarit të vdekjes e foshnjës.